Përshëndetje të nderuar shikues, nisim edicionin qendror informativ të orës 20 këtu në Radio Televizionin Ora News, ku si çdo mbrëmje do të keni mundësi të jeni me të rejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, ndër të tjera do të ndiqni. Opozita në Kosovë nisi valjen e protestave për rrëzimin e qeverisë së para në Prishtinë për shkallëzimin e sulme ndaj godinës së qeverisë, ndërkombëtarët apel për qetësi. Ekspertët nisën sot diskutimet për hartimin e draftit të unifikuar të reformës në drejtësi që do t'i dërgohet Komisionit të Venecias. Shtrëngimi i kreditdhënies nga bankat po drejton shqiptarët drejt fajdeve, të dhënat janë alarmante. Vijontës vogëlohet harta e tokave të përmbytura në vend, por alarmi mbetet për shkak të parashikimit për reshje. Irani denoncon Arabinë Saudite në OKB, akuzon për provokime pas sensioneve të ditëve të fundit. Kosova nuk gjen qetësi edhe këtë vit. Protesta e parë e opozitës së riktheu në Prishtinë në aktet e dhunës. Shënjestra ishte godina e qeverisë së Kosovës, e cila u godit me bomba Molotov, fishek zjarre dhe sende të tjera të forta. Policia në përpjekje për të shpërndar turmën përdori gaz lëcilës, çka e përhapi valjen e protestës në të gjithë qytetin. Bilanci 14 plagosur, 24 të ndaluar dhe orë të shumta tensioni. Protesta e pare opozitës në Kosovë për këtë vit ishte paralajmëruar paqësore, por fundi ishte krejt i kundërti. Një grup protestuesish mes të cilve edhe persona me maska, sfiduan thirrjen e liderve politik dhe qelluan me mjete të forta e fishek zjarre, forcat e rendit pranë godinës së qeverisë, duke i dhënë shkëndijen e parë për shkallëzimit. Më pas nisi sulmi me bomba Molotov, duke shkaktuar një zjarr brenda rrethimit të selisë së qeverisë, e cila pësoi dëmtime të konsiderueshme. Ndërhyrja e policisë për të shpërndar protestuesit me gaz lëcilës shkaktoi përleshje të dhunshme që ushtrinë në të gjithë Prishtinën. Bilanci paraprak i policisë së Kosovës ishte 14 persona të plagosur, prej të cilve 8 policë, 2 qytetare, 2 gazetarë, ndërsa për dhunën u shoqëruan 24 protestues. Në deklaratën zyrtare për protestën, zëdhënësi Baki Kelani tha se policia ja doli të garantonte rendin e sigurinë, në funksion të së cilës përdori vetëm mjete ligjore. Para se situata të përshkallëzoi, krerët e opozitës së Kosovës konfirmuan qëndrimin se kjo ishte vetëm e para e serisë së protestave, përmes të cilave synojnë rrëzimin e qeverisë dhe dërgimin e vendit në zgjedhje të parakoshme. Liderët e opozitës në Kosovë janë zotuar se nuk do të ndalin protestat deri në rrëzimin e qeverisë së Isa Mustafës e Hashim Thaçit. Lideri i AK-s Ramush Haradinaj tha se qeveria duhet të ikë në mënyrë që Kosova të ketë shtet me kufin dhe sovranitet. E na fillojmë tyne shkoni që ta kemi Kosovën me ushtri e jo pa ushtri si sot. Na fillojmë tyne shkoni që t'i kthejmë kufit ton. Na fillojmë tyne shkoni që t'kemi shtet me sovranitet. Pra sot po ju thojmë shkoni se Kosova i ka kuptu hiret e juja. Më jashtë ishte kryetari i Nismës për Kosovën Fatmir Limaj, i cili tha se qeveria tashmë ka rënë. Sot në kryeqytetin e Kosovës, në sheshin Nën Tereza e në prambusit Skënderbeut, ka ra qeveria e Republikës Kosovës. Në të njëjtën linjë ka qëndruar edhe lideri i vetëvendosjes Visar Ymeri. E shkelën kushtetutën për Zajedic, gënyen vazhdimisht po për Zajedic. I burgosin aktivistët, deputetet e qytetarët, po ashtu për Zajednicë. E përmes Zajednicës, po duan të mbajnë vetët e pushtet. Opozita në Kosovë akuzon qeverinë se ka shkelur kushtetutën e Kosovës përmes marrëveshjeve me Serbinë dhe demarkacionin në Malin e Zi. Krerët e shtetit, politikës dhe diplomacisë së huaj në Kosovë kanë bashkuar të gjithë zërin duke të nuar ashpër dhunën pas protestës së opozitës. Presidenti Hati Fete Yahyaga bëri apel për dialog, ndërsa përfaqësia e BE-s përsëriti qëndrimin se vetëm qetësia bën që vendi të ecë përpara. Presidentja e Kosovës Hati Fete Yahyaga reagoi ashpër pas akteve të dhunës dhe dëmtimit të institucioneve pas protestës së opozitës. Ai u ka theksuar se protesta është e drejtë në demokraci, por ka dënuar ashpër vandalizimin e pronës publike e private. Në këtë situatë, Yahyaga ka ftuar sërish për dialog politikën kosovare. Përsëris thirrjen time që zgjidhjet institucionale dhe gjuha e dialogut janë mënyra e vetme për të tejkaluar çfarëdo eskalimi të mëtejshëm të gjendjes. Këto zhvillime dhe mungesa e përpjekjeve për të gjetur një mes po na kthejnë në pikën zero
dhe po lëndojnë për krahjen që e gëzojmë në konsolidimin ton si shteti pavarur dhe sovran. Edhe kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, ka reaguar për protestën duke deklaruar se kishte një fillim dinjitos, por me një përfundim dëshpëruës. Tashmë në qendrime janë treguar sërish diplomatët në Kosovë, zyra e Bashkimit Evropian ka dënuar ngjarjet dhe ka shprehur shqetësim që protesta e opozitës u rikthye në spiralin e dhunës. Bashkimi Evropian në Kosovë është shqetësuar që protestat e sotme të opozitës vazhduan spiralen e dhunës. Bashkimi Evropian dënon dëmtimin e pronës publike dhe thërret për qetësi dhe largim të dhunës si rruga e vetme e Kosovës për të ecur përpara. Aktet e dhunës i kanë dënuar edhe tre liderët e partive të opozitës që kishin organizuar protestën. Në deklaratat të ndara, krerët e vetëvendosjes, Nismës dhe AK-s shprehen keqardhje për përshkallëzimin e situatës dhe për pasojat. Rikthehemi me zhvillimet në vend ku fokusi mbetet reforma në drejtësi. Deri pas ditën e së hënës, ekspertët teknik të dyja palëve duhet të kenë përmbyllur draftin për reformën në drejtësi për t'ia kaluar për diskutim politikës në komisionin e posaçëm parlamentar. Palët kanë rënë dakord për të punuar me një draft të përbashkët, por nëse nuk ia dalin për të sheshuar të gjitha kundërshtitë, drafti do të reflektojë dy opsione, të cilat do t'i propozojnë për zgjidhje komisionit të posaçëm parlamentar për reformën në drejtësi. Të gjitha çështjet e reformës në drejtësi do të shqyrtohen nga e para, pas dakordësisë që u arrit me ndërhyrjen e ndërkombëtarëve. Ekspertët e majtë të djathtë kanë nisur punën për reformën duke rënë dakord që drafti i përbashkët të punohet mbi një metodologji të re, mbështetur mbi opinionin e Komisionit të Venecias. Që çështjet të rimeren nga e para. Apo që të gjitha palët, nëse mund të flas për palë, sepse nuk më pëlqen të flas për palë, që të gjitha palët të kenë mendimin e tyre se cila është mënyra më e mirë për t'i shprehur, për t'i paraqitur vlerësimet vërtet e Komisionit të Venecias në draft. E hëna është afati i fundit kur ekspertët duhet ta përfundojnë draftin me qëllimin që të martën të nisë diskutimi i tij në tryezën politike. Eksperti Gent Ibrahimi tha se për pikat ku palët nuk bien dakord, në draft do parashikohen opsionet e palëve për t'ia lënë në dorë zgjidhjen politikës. Do ketë një draft, do ky është besoj është çështje shumë e rëndësishme, do ketë një draft ku momentet ku grupet nuk bien dakord të ketë dy opsione. Por cilat janë pikat që i ndajnë ekspertët e majtë dhe të djathtë? Ula e përzgjedhjes dhe emërimit të anëtarëve të gjykatës kushtetuese, në formula e përzgjedhjes dhe emërimit të anëtarëve të këshillave gjyqësore dhe prokuroriale, çështje që kanë të bëjnë me mënyrën e krijimit dhe të organizimit të njësisë posaçme antikorrupsion. Disa çështje shumë cilësuar është një çështje, padyshim. Gjatë kohës kur ekspertët po diskutonin metodologjinë që do ndiqet për reformën në drejtësi, kryeministri Edi Rama qëndroi për rreth 1 orë 30 minuta në zyrën e kryeparlamentarit Ilir Meta. Pjesë e këtij takimi në minutat e fundit u bë dhe ministri i drejtësisë Ylli Manjani. Kryetari i Komisionit për Reformën në Drejtësi, Fatmir Xhafa, i thosë se do të pritet sërish opinioni i Venecias për ndërprerjen ose jo të mandatit të prokurorit aktual Adriatik Lalla, por në opinionet e saj të para, Komisioni i Venecias u shpreh se ndërprerja mandatit të kreut të akuzës nuk është domosdoshmëri. Xhafa ka folur për këtë çështje gjatë një interviste për të paekspozuarit. Kryetari i Komisionit të posaçëm për reformën në drejtësi Fatmir Xhafa i thosë se nuk ka ende një propozim përfundimtar për ndërprerjen ose jo të mandatit të prokurorit të përgjithshëm Adriatik Lalla. Pavarësisht në amendamentet e ekspertëve të nivelit të lartë, parashikoi që mandati i tij duhet të përfundojë menjëherë pas miratimit të paketës kushtetuese, që parashikon një afat 2 mujor nga konstituimi i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Xhafa i deklaron se fjalën e fundit do ta thot Komisioni i Venecias. Kur ta mbarojnë ekspertët, unë besoj që do të kemi një përgjigje të shtërruese për këtë gjë. Biletiles, as në momentin që do ta sjellin ekspertët, por në momentin që Komisioni i posaçëm do të shqyrtoj dhe do t'ja kaloj përsëri për shqyrtim Komisionit të Venecës, ndoshta Komisioni i posaçëm mund të ketë një qasje ndryshme nga ekspertët dhe Komisioni i Venecës mund të pranojë qasjen e Komisionit të posaçëm. Ngjelet për të parë. Kështu që nuk bëhet fjalë për ndërprerje të dhunshme siç ka ndodhur me gjithë prokurorët e tjerë, por bëhet fjalë për ristrukturim të. Nuk po i largon njëri, nuk po i shkarkon njëri antar të Këshillit të Lartë drejtësisë. Por vetvetiu për shkak po riformatohet, po ristrukturohet institucion. Kjo mund ndodhet me çdo institucion të Republikës, ashtu edhe me prokurorin e përgjithshëm kur ka këndvështrime të tilla dhe zgjidhje të tilla kushtetuese dhe ligjore. Në opinionin e Komisionit të Venecias vlerësohej se mandati i prokurorit të përgjithshëm
nuk duhet domosdoshmërisht të ndërpritet me hyrje në fuqi të reformës, qëndrimi i tij deri në fund të mandatit është i pranueshëm. Ministri i Drejtësisë ka bërë thirrje prokurorëve që të mos tolerojnë asnjë abuzim të zyrtarëve të lartë, të zbardhin dosjet dhe të ndryshkojnë ata në bazë të ligjit në takimin me Unionin e Prokurorëve në kuadër të reformës në drejtësi. Manjani tha se krimi rrugës dhe ai në zyrën e shtetit duhet të ndryshkohen. Zbardhni çdo dosje të zyrtarëve të lartë të cilët abuzojnë dhe shkelin ligjin. Ky ka qenë apeli i ministrit të Drejtësisë Ylli Manjani, drejtuar prokurorëve të Shqipërisë. Sipas kreut të Drejtësisë, nëse prokurorët do të stepen përpara abuzimeve, atëherë reforma në drejtësi nuk mund të zgjidhë asgjë. Zbardhni dosje dhe bashkë me të dhëmbët çdo zyrtare që abuzon. Po patjetër. Ministra çfarë do qoftë ai apo ajo? S'kemi ku ta gjejmë ne këtë. Vetëm tek prokurorët. Dhe nëse prokurorët stepen për para abuzusit, sigurisht që nuk ka reformë që i bën fajt e kësaj gjëje. Manjani kërkoi ndër të tjera që prokurorët të ruajnë sekretin e hetimit, pasi është e papranueshme që dosja të zbardhet pa mbaruar çështja. Na duhet një prokuror aktiv që të jetë zot i çështjes hetimore dhe jo të hymë në piramidën e sekretari i prokurorit me sekretarin e policisë gjyqësor, policisë gjyqësor të shefi policisë gjyqësor, shefi policisë gjyqësor të shefi policisë, policia të sekretarit, sekretari të ministrit dhe kështu me radhë. Iku, ka dal dosja në gazet. Dosja hetimore në Republikën e Shqipërisë është më sekret në gazet se sa në prokurori. Kjo është e papranueshme dhe nuk është pa juj. Kryetari Unionit të Prokurorëve të Shqipërisë, Ndini Tavani, kërkoi që të ndalen etiketimet negative në mënyrë që të mos sonohet puna e kësaj strukture të drejtësisë. Unioni i Prokurorëve të Republikës së Shqipërisë kërkon me forcë që etiketimet përgjithësuese negative për trupin e prokurorëve të ndalin për të mos sonuar, ashtu si shprehet dhe Komisioni i Venecias, punën e përditshme për mos krijimin e tensionit të vëdha gjatë punës sonë dhe për të mos rritur mosbesimin në publik ndaj institucionit prokurorisë dhe sistemit drejtësisë. Unioni i prokurorëve umblodh për të diskutuar mbi propozimet që pritën të dorëzohen brenda pak ditëve në lidhje me reformën në drejtësi. Të dhënat e shoqatës së bankave tregojnë për një rënje në nëntor të kredive me probleme në 19.9%, niveli më i ulët që prej vitit 2011. Kjo ka ndodhur për shkak të fshirjes nga bilanci i bankave të huave që nuk kanë mundësi arkëtimi. Mësohet se një kompani nga 35 debitorët më të mëdhenj që kanë rreth 60% të huaz problematike ka përfunduar procesin e ristrukturimit duke u hequr nga lista, ndërsa janë edhe 2-3 kompani të tjera në proces. Niveli kredive me probleme ka zbritur në nëntor në 19.9%, niveli më i ulët që prej vitit 2011. Sipas të dhënave të shoqatës së bankave, kundrejtetorit është shënuar një rënje prej 0.5%, ndërsa në raport me të njëjtën periudhë të një viti më parë, rënja vlerësohet në 2.9%. Rënja e nivelit të kredive të këshia në nëntor ka ndodhur për shkak të ristrukturimit dhe fshirjes nga bilanci bankave të huave që nuk kanë mundësi mbledhje. Mësohet se një kompani nga 35 debitorët më të mëdhenj që kanë rreth 60% UAS problematike, ka përfunduar procesin e ristrukturimit duke u hequr nga lista, ndërsa janë edhe dy kompani të tjera në proces. Ndërkaq, dhëna tregojnë se kredit në ndjekje deri në 90 ditë vones që ende klasifikohen si kredi e mirë, por që kanë potencial për të zhndruar në problematike, kanë vijuar rritjen për të dytin muaj radhazi duke u shtuar me 4.4 miliard lekë në nëntor. Vitin e kaluar, u hartua plani ristrukturimit të kredive me probleme nga Banka e Shqipërisë, Ministria e Zhvillimit Ekonomik dhe institucionet e tjera. Pjesë e këtij plani ishte çuarja në faliment e 38 kompanive që kanë pjesën ndërmuese të kredive me probleme. Ndonse ristrukturimi disa kompanive ka filluar, afatet e planit janë shtyrë disa herë pasi ligji i ri falimentit që planifikoi të miratoi në tetor të vitit të kaluar ende nuk ka nisur të shqyrtohet në kuvend. Qytetarët po japin paratë me fajde si mënyrë për të investuar ato, ndërsa biznesi është i detyruar t'i marrë në kushtet kur bankat nuk japin kredi. Alarmi për rikthimin e fajdeve jepet nga përfaqësuesit e biznesit, të cilët deklarojnë se interesat e fajdeve shkojnë deri në 5% në muaj ose 60% në vit. Fenomeni që po përhapet gjithësisht pranohet edhe nga noterët. Ata deklarojnë se marrëveshjet e huas me spalve janë të lejueshme nga ligji, ndërsa raportohet për drejtorisë për ndalimin e pastrimit të parave për raste të dyshimta apo kur shumat kalojnë vlerën e 1 milion lekëve.
Mungesa alternativave për të investuar parat, por i kthen fajdet në Shqipëri. Kjo mënyrë investimi që ka risk të lartë, po përdoret gjerësisht në disa sektorë si ndërtimi, si një formë për të gjetur financime në kushtet kur bankat po tregohen dorë shtrënguara në dhënien e kredive. Përfaqësuesit e bizneseve deklarojnë se interesat e fajdeve arrin deri në 5% në muaj ose 60% në vit. Është shumë alarmante, sepse dhe fajdet janë shumë të rënda. Njerëzit tash për të mbaruar një punë, një ndërtim që kanë në dorë ose një biznes që kanë detyrohen, meqense bankat nuk i japin kredi, detyrohen të marrin me fajde. Po fajdja më e pakët është 5% në vit, që i thon 5% në muaj, që i thon 60% në vit. Domthonë nëse ai merr 100.000 euro, duhet të likuidojë në fund të vitit 160.000 euro. Njerëzit ishin mësuar që mos i mbajnë lekët në krevat, i depozitojnë në bankë, po merrshin atë 5% edhe ishte gjë e mirë. Influencoi edhe kjo që u rrit taksa për nga 10% që ishte taksa fikse u bë 15% aty, edhe atëherë njerëzit zën marrin këtë rrezikut. Ndërmjet njerëzve që janë të fortë, merren me këtë punë, ja japin atyre dhe ato pastaj japin me fajde. Për hapin e këtij fenomeni e pranojnë edhe noterët, por ata deklarojnë se marrëveshjet UAS me spalve janë të lejueshme nga ligji, ndërsa raportohet për rastet e dyshimta apo kur shumat kalojnë vlerën e 1 milion lekëve. Ndryshon në këtë rast kontrata UAS si një veprim juridik, si një shfaqje e lishme e vullnetit në mënyrë të dyanshme. Individit i lindet drejta që nëse një nga palët pa nuk respekton këtë kontratë, të ankohet në rrugë gjyqësore. Statistika ose burime zyrtare ende nuk ka, të cilët mund të na japin një informacion se si është situata e përgjithshme. Flitet që ka, domethënë, një përhapje të këtij informaliteti, sepse ky quhet një formalitet, nuk mund të quhet një veprim i cili përligjet me një themi shpreh vullneti. Përveç fajdeve, një tjetër alternativë investimi me risk të lartë që është zhvilluar kohët e fundit janë bursat online. Autoriteti mbikëqyrjes financiare ka apeluar qytetarët që të kenë kujdes, pasi një pjesë e tyre janë të paliçansuara. Pengmarrja që alarmoi policinë e Tiranës gjatë ditës së shumë ndodhi për 15.000 lekë. Policia e Tiranës ka zbardhur plotësisht ngjarjen duke deklaruar se 39-vjeçari Ilber Kera u mor peng nga kushëriri i tij Xhevait Kera në sy të djalit 7-vjeçar. Sipas Bluve, 39-vjeçari është ndaluar pranë shkollës Bajram Curri nga afërmi i tij, i cili ka kërkuar shumën e lekëve borxh. Pasi ky fundit nuk i ka dhënë, ai e ka marrë 39-vjeçarin në makinën e tij dhe e ka mbajtur për pak kohë dhe pasi është bindur se ai nuk kishte para, e ka lënë në një lokal në zonën e Cilikodrës ku edhe u gjet nga policia. Situata në zonat e përmbytura është përmirësuar ndjeshëm, por gjatë së dielës pritet rikthimi rreshjeve në të gjithë vendin. Sipas Ministrisë së Bujqësisë, aktualisht janë të rrequr thuajse plotësisht ujërat në zonën e Lushnjës dhe në Kruj, ndërsa në Nuj vijojnë të jenë edhe 800 hektar tokë në Durrës dhe Lezhë. Ndërprerja e rreshjeve ka sjellë përmirësim të ndjeshëm të situatës në disa zona të përmbytura në vend. Aktualisht në Nuj janë edhe 800 hektar tokë, nga 5300 që ishin një ditë më parë, por situata pritet të përkeqësohet gjatë së dielës, pasi sipas parashikimit të motit priten rreshje dhe shtrëngata që do të përfshijnë të gjithë territorin e vendit. Shërbimi ushtarak meteorologjik parashikon që pavarësisht rreshjeve të cilat do të jenë prezente në të gjithë vendin, intensiteti i tyre do të jetë më i dobët se ai disa ditëve më parë, i cili shkaktoi përmbytje të qindra hektarëve tokë 10 banesave. Sipas të dhënave të fundit të Ministrisë së Bujqësisë, në bashkinë Durrës janë edhe 400 hektar tokë në Nuj, në fshatrat Katundi Ri, Qerret, Jube Poshtme, sektor Rinia dhe Perlat Rushkull. Edhe në Lezhë vijojnë që të jenë në Nuj rreth 400 hektar tokë, në njësim vendore Zejmensi dhe në Konetën Torovic. Ndërkohë në Lushnjë dhe në bashkinë Kruj, ujërat janë tërhequr plotësisht. Sipas Ministrisë së Bujqësisë, gjatë së shtunës pritet të përfundojë edhe ndërhyrja për riparimin e argjinaturës në lumin Shkumbin, ndërkohë që të gjithë hidrovorët vijojnë të punojnë me kapacitet të plot. Bordet e kullimit po monitorojnë pa ndërprerje argjinaturat mbrojtëse dhe digat e rezervuarve në të gjithë territorin e vendit, duke marrë edhe masat përkatëse në zonat e rrezikuara. Rreshjet e dendura të shiut kanë dëmtuar disa ura në qarkun e Kuksit dhe të Dibrës, ndërkohë në qarkun e Lezhës është shmangur rreziku i rrshtitjes së rrugës së Kombit në Milot nga prurit e mëdha të lumit Mac, e ndërsa në zemenin e prekur nga përmbytjet janë shpërndarë ndihma për rreth 30 familjet më të dëmtuara. Qindra metër kub gurë dhe inertë janë hedhur për gjatë 24 orëve për të shmangur rrezikun që i kanosej rrugës së Kombit në rrjedha e fortë e lumit Mat në afërsitë të skurave në Milot. Ka qenë reagimi i shpejtë e autoriteteve që mundsoi largimin e rrezikut të gryrës së rrugës së Kombit. Kemi hedhur rreth
500 metër kub guri inerte, për momentin është mangë rrezikut. Në zemën të Lezhës kanë ardhur ndihmat e para nga bashkia në bashkëpunim me kryqin e kuq për 30 familje të prekura nga përmbytjet. Banorët kanë përsëritur apelin për ndërhyrje për shmangjen e përmbytjeve të tilla në dhimbsi. Mor dritë, mor krune, mor shef kanë qenë këti gamar. Rakeje e vjen këto lej, kanë hik. Gjose vendur shteti me hap kanolin, me mu prit malurin na kanë pështohu. Se për nima në ha, e hangnën po na ina nujt pa fund, nujt e nujt. Reshjet e dhendura të shiurën të gjithë qarkun e Kuksit kanë shkaktuar dëmtimin e dyurave në njësinë administrative Gole, duke izoluar rreth 50 familje në tre lagje. Bashkia dhe prefektura po përpiqen të krijojnë një rrugë alternative për lidhjen e zonës me qytetin e Krumës. Njësia administrative Zërçan në bashkinë e Burqizës prej dy ditësh është pa komunikim me rrugë automobilistike. Rreth 5000 banor kanë mbetur të izoluar për shkak të dëmtimit të tre urave. Kjo është një urë emergjente që duhet bërë patjetër, edhe them që duhet ndërrym që ta bëjmë edhe të lidhen, mos rrezikojmë në mënyrë tillë që edhe as vetë nuk e dim që a mban as mban pastaj. Te mbushja e lumenjve ditët e fundit ka bërë që shumë ura në qarkun Dibër të dëmtohen, ndërkohë që shtabet e emergjencave në të gjithë qarkun janë në terren për të verifikuar dëmet dhe ndërhyra të kushiet mundësia. Dëmet e shkaktuara nga përmbytjet e dy ditëve më parë kanë mobilizuar Bashkinë e Tiranës të ndërhyjë në arginaturën e lumit Tirana dhe në zonat ku ka patur rrëshqitje dherash. Sipas planit të veprimit, autoritetet e bashkisë thonë se me rehabilitimet aktuale minimizohet risku i përmbytjeve në rast rreshjesh në ditët e ardhshme. Bashkia e kryeqytetit po rehabiliton dëmet e shkaktuara nga vërshimi i lumit Tirana, që shkaktoi shëmbjen e disa barakave të komunitetit Rom, përmbytje të shtëpive, si dhe gryrje pranë këmbëve të urave që sollon pengimin e qarkullimit automjeteve. Admira Bria, drejtori njësive administrative në bashki, inspektoi ndërhyrjet në ushtratin e lumit Tirana. Tashmë kemi dy ditë që po punojmë për likuidimin e pasojave, jemi në njësi numër 8. Është njëra nga pikat nevralgjike që ne po punojmë për rehabilitimin dhe për rivendosjen e të plotë të kolektorëve përgatitjen e barierave që në shirat e ardhshëm mos të kemi me probleme. Përveç njësisë administrative numër 8, bashkia po ndërhyn edhe në disa pika të tjera ku ka patur përmbytje rrëshqitje dherash. Si kjo pikë në Tiranë kemi rreth 9 pika sensitive që po punohet. Ato fillojnë që nga Zallastari, Krapa, Bërzhita, Farka, Kombinati, njësia numër 1, 8, 11. Dhe brenda në qytetin e Tiranës dhe pjesën e poshme të lumit të Lanës. Autoritetet e bashkis vlerësoj se me ndërhyrjet në arginaturën e lumit Tirana minimizohen mundësit e përmbytjeve gjatë ditëve në vijim. 350 fëmijë janë larguar nga situata e rrugës dhe për 130 prej tyre është bërë mundur edhe dërgimi në shkollë për herë të parë gjatë vitit 2015. Ministri Blendi Klosi apelon ndaj qytetarëve që të mos u jepet lëmosh fëmijëve të rrugës, por rastet denoncohen në prokurori. 350 fëmijë gjatë vitit të 2015 në 4 bashki të vendit janë larguar nga situata e rrugës. Sipas ministrit të mirëqenies sociale Blendi Klosi, 130 prej tyre kanë shkuar për herë të parë në shkollë. Janë ndihmuar mbi 350 fëmijë, të cilët nga njësitë e mbrojtjeve tona dhe qendrat që ofrojnë shërbim, janë ofruar mundësi për punësim. Në plot 130 nga këta fëmijë kanë shkuar për herë të parë këtë vit në shkollë, duke dhënë atyre një shans të dytë në jetë. Duke dhënë atyre një mundësi që atë që familja e tyre e pamundur, mundësitë e vështira ekonomike, apo jeta e vështirë që ata bëjnë, të mos e bëjë që ata të ndahen nga shoqëria, të ketë mundësi që duke u futur në shkollë, ata të marrin një rrugë të denjë. Ministri Klosi u bëri apel qytetarëve që të mos u japin lëmosh fëmijëve të rrugës, por të referojnë çdo rast në prokurori, pasi sipasi ky gjest është një krim që duhet dënuar. Shumë fëmijë nuk janë në rrugën e tyre nga varfëria, por të nxitur nga përfitimi ekonomik i të rriturve që i shfrytëzojnë. Kjo do të thotë se sa herë heqin disa fëmijë nga rruga, ka të tjerë që i zënë vendin e tyre. Raste të tilla vazhdojmë të referojmë policinë, prokurorinë dhe bashkëpunimi me këto instance do të mbetet një nga prioritetet e gjithë institucioneve tona që merren me kujdesin, pasi nuk do duhet tolerojmë në asnjë rast abuzimin dhe trafikimin e fëmijëve. Ministri Klosi shpërndau edhe disa certifikata mirënjohje për aktivistët që kanë ndihmuar për largimin e fëmijëve nga situata rrugës. Familjarët e viktimave të tragjedisë së 9 janarit, 12 vjet pas ngjarjes, i kanë dërguar letër të hapur strukturave shtetërore për nxjerrjen e përgjegjësve. Sipas tyre, po fshihet e vërteta e tragjedisë ku humbën jetën 28 persona.
Në përvjetorin e 12 të tragjedisë së 9 janarit, familjarët e viktimave janë drejtuar me një letër të hapur kryet prokurorit Adriatik Lalla, ministrit të drejtësisë Ylli Manjani dhe presidentit Bujarni Shani për zbardhjen e ngjarjes, që u mori jetën 28 personave në ujrat e Karaburunit në Vlorë. 12 vite që flasim, si flasin vetëm për manipulim e fshefjet e vërtetave të kësaj ngjarje tragjike në mbrojtje të kriminelëve që shkaktuan, dhe e manipuluan ata. Zotëri të ndëruar, në këtë përvjetor të kopshim të viktimave që humë jetën në këtë ngjarje tragjike, kërkesa jo në mbetet. Edhe sa kohë duhet të presim që, të zbardhet kjo ngjarje e të vihet drejtësia në vend. Në një ritual që përsëritet vit pas viti, të afërmit e viktimave të tragjedisë i kërkojnë shtetit dënimin e përgjegjësve. Si masë mbieturve, ka kërsitarë marë ditë, parde ka dalë benzoni, janë djeg njerëzit dhe janë futën këtë gomune, janë kontroluën në njërë private, dhe më thonë, i kanë futë për të mulua krimin. Pra, ne kërkojmë gomune dytë, si ne kemi zjetë me fakte. Pra, ne na i lutëm shtetit shqiptarë të zbardhë këtë qeshtë. Nga rreth 29 viktimat e tragjedisë në 9 janari 2004, pjesa me madhe ishin nga veriu i Shqipërisë, si pas familjarve, të trupa janë varrosur, ndërsa vendi mbahet i fshet. Duke filluar nga data një shkurt, qytetarët në Tiranë që përdorin transportin urban do të paguajnë më shtrenjtë përveç biletës dhe për abonet. Për një abonet linje, nga 900 lek që kushton aktualisht, çmimi do të shkojë në 1200 lek, çmimi abonese përgjithshme nga 1200 lek do të rritet në 1600 lek. Nuk ndryshon vetëm çmimi abonese për studentët, ajo do të mbetet 600 lek. Ishte Lëvizja Socialiste për Integrim që kërkoi sikush në mbledhjen e Këshillit Bashkiak të mos bëjë rritje çmimit për këtë kategori. Vendimet për rritje të çmimit të biletës dhe aboneve u miratuan në Këshillin Bashkiak në datën 30 dhjetor me votat e majorancës në Këshill. Irani ankohet në OKB. Ministri i Jashtëm iranian i ka dërguar një letër të hapur Organizatës së Kombeve të Bashkuara ku shpreh shqetësimin se qeveria e Teheranit ka marrë provokime të njëpasnjëshme nga Arabia Saudite. Ministri i Jashtëm i Iranit Mohammad Javad Zarif ka dërguar një letër të hapur në drejtim të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, ku shkruan se shteti i tij ka marrë provokime të njëpasnjëshme nga Arabia Saudite. Në shkrimin adresuar sekretarit të përgjithshëm të OKB-s Ban Ki-moon, përfaqësuesi iranian deklaron gjithashtu se Sauditët po mbështesin grupe terroriste dhe po nxisin urrejtjen midis dy popujve. Sipas tij, më shumë se 2500 shtetas të Arabisë Saudite kanë shkuar për të luftuar në Siri dhe Irak për krah ISIS, ndërkohë që një pjesë tjetër mbështet organizata të tjera terroriste, përfshirë Al-Qaeda-n, Frontin e Nusras e të tjerë. Marrëdhëniet midis palëve vijojnë të mbeten të tensionuara pavarësisht përpjekjeve të ndërkombëtarëve për të normalizuar situatën. Teherani dënoi ashpër ekzekutimin e klerikut të myslimanizmit shiit nga qeveria saudite. Ndërkohë, shumë shtete të lindjes së mesme kanë ndërprerë marrëdhënie diplomatike me Iranin në shenjë mbështetjeje ndaj Arabisë Saudite. Armando Ocungu është prezentuar zyrtarisht si trajneri i ri i Vllaznisë. Tekniku Shkodranu shpreh se të drejtosh këtë skuadër është një përgjegjësi e madhe, ndërkohë që kryebashkiakja Voltana Ademi dha garanci për shlyerjen e pagave të prapambetura. Ka nisur me zhvillime të forta viti 2016 në klubin e Vllaznisë. Armando Ocungu është zyrtarisht trajneri i ri i skuadrës Shkodrane. Teksa prezantimit i zyrtar përpara ekipit u bën në mjedisin e bashkisë së Shkodrës nga vetë kryebashkiakja Voltana Ademi. Bashkë me Cungu, Vllaznia ka njohur dhe administratorin e ri, ku pas shkarkimit të Neritan Kalamishit, në postin e tij është emëruar Astrid Gjyrezi. Ndërkohë që stafi teknik do të plotësohet nga ndihmës trajneri Aleksandër Mazar dhe trajneri i portierëve Avenir Dani. Në dalje kryebashkiake Ademi garantoi se futbollistët do të shlyhen financiarisht dhe gjithashtu shtohet se ka donatorë që janë të interesuar për klubin verior. Mendoj që duke mbështet nga ana jonë, sigurisht me financa, me të gjitha mundësit, duke ofruar e donator që kanë shprehur dëshirën për të mbështet Vllaznin në vazhdimësi, përmes një profesionalizmi të duhur do të mund të bëjmë më të mirën. Ne do të vazhdojmë të mulojmë në kohë kërkesën. Sigurisht Bashkia Shkodër e ka bërë këtë gjithmonë. Gjithmonë ka qenë korrekte dhe ne do të vazhdojmë të jemi korrekt në përmbushjen e të gjitha detyrimeve. Më pas, numri 1 i pankinës Shkodrane në daljen e parë zyrtare e cilësoj një përgjësi mjaft të madhe detyrën si trajneri Vllaznisë. Një respekt dhe një nderi madh për mu që mjepet i mundësi për drejtu të temit madhë futbolit shqiptar.
Natyrisht edhe një përgjegjësi tepër e madhe. Besoj që kam marrë përsipër sfidë edhe më aventura, më thon më të rrezikshme, nëse mund të them karrierën sportive, jo vetëm si sportist, por edhe si trajner, ju besoj tashmë i dini. Do të vazhdojmë me vështirësi, ama do të dalim në fund, do të dalim, besoj me faqe të bardhë dhe suksesshëm, as çka pret edhe për momentin edhe ambienti sportiv shkodran. Prezantimi Armando Cungut përkon edhe me ditën e fundit të bojkotit të futbollistëve për shkak të pagave të përpambetura. Tashmë duket se situata po shkon drejt përmirësimit.